Oh, brother, where you from? A shqiptari ja? Ju të kaj. A shqiptari ja? Ju të kaj. Fol më rrit çka po bën. Ropte brother, sa kohë ka pa taku shqiptar. A kupton shqip ja? Po bre. Ka në shqiptar ka i to mërë? Kosovës. A këtë shqiptar jeni ja? Jo, veç na dhe, veç na dhe. Ç'kemi si kalova, shush, ja jemi. Hi brother, how are you? Good, fine. Yeah. You this guy. Where are you from? We from Germany. Germany, kas. Ose pa e ç'kemi, haj. Që shua ujë ata rroba. Na mos e nunër, kam një muj s'kam taku i shqiptar, të motrat. Hajde vlla, përshëndetje. Ja, këto për shembull i duhen shqiptarët e Kosovës që vinë, ta nuk shajnë rrop të motra. Ta ja kupton një Jo, po po Gjermania. Po, Gjermanisë jam. Këto që janë rritë jashtë shtetit nuk shajnë, këto që rrinë na për Kosovë, na për vene Ballkanit. O vlla, pasha Allah, shyqyr se erdhë, se kam një muj pa taku shqiptar, e kjo në momentin e duhur se jam pa pare. Jam pa pare, vlla. Do një 50 euro. Falim, Alisa, dhe një parë para këtu, vlla. Tu po s'pa të para, vlla, tu more e fund, tu s'po më ditë kush për dy. Që i të bo për këto në disë Kam marrë me ne ca ditë me studiu venin, po ke veni mirë do rrejtë. E gëmit. E, ata kam nisat vojsën si isha mërzit, po se s'kam shajt. A do mi përshëndetje, apo s'del? A është shefi jum ja i robi jot, njëri jot. Të shika. Jo, në klasë, në klasë. Klas, Po. qa koincidenca, ha? Po që në klasë. E keni orë me pa Jo, Sa për tash, me bëjnë ju, apo bëjnë ju. Hajde më në selfie. God kam në stonë. Au jam unë gju që s'ka mundësi. Ey, mein Handy ist nicht hell. Mach mal nicht. Aba, bëne foto. Okay. Hajde, bëre schön. Për një sekundë hapi lojën, për një sekundë hapi lojën, një sekundë. Një sekundë hapi lojën. No çuna, gjunja rujt zoti familje, 5000 pikë njënës, 5000 pikë tjetrës. Ta bëj dënimin, ta fusi karin plot. U, rrosë është. Ara ti, ara ti. Ey, schön Kamera. Hajde. Më fal pak, fal, se ka po gabim. Kërkoj falje. Kërkoj falje. Kërkoj falje, se nuk e dita, se u mërzita. U mërzita nga dashnia që kam. Hajde. Hajde, bëre schön Kamera. Faleminderit shumë. Faleminderit. Bën edhe një vlla, bën edhe një se më kape keq. Bën edhe një tjetër, bën edhe një. Qysh? O bën edhe se kam dalë keq, atë sa se kam dalë. Ani, hajde, hajde, hajde. Komm, komm mal, Jungs. Bën edhe. Hajde, schön Kamera. Ja, faleminderit. Sa i lodhëm kam dalë pra. Trujt sot, jo vlla, ja kalë A doni me ne? Qa? A doni me ne po desha? Ma vonë më keni atje përpara ku është e veni strip si quhet ajo. Tip strip, si e ka emrin ajo. Po ma vonë ne po taku. Po është Allah, një 50 euro se do. Kam gel pa buk, vallaj. Kam gel pa buk, vlla. Që ashtu kam pas ja se pa kujta shëron në shtëpisë. Pa pare jam vlla, ta rujt zoti familjen. Shyqyr se më doli një shqiptar i Kosovës. Ta rujt zoti familjen, mos më shpërkeq me sy. E di na në motën është një mërzit me mu shqipën e Kosovës. Shqipe, shkojnë afet në hostel. A gjë i ka? Shini, natën e mirë. O s'ni mi dhonë 50 euro. Se bëj hajgar, bëj hajgar, respekt. Na, në mirë kalon një Goodbye, goodbye, goodbye. Good night. Good night. Good night. Good night. Pas ka shep nuk të më, se mirë kanë ti më. Ale çuna, hajgar. O çuna, ore. O ja, janë po pikët se ma kanë po me hile kurvat. 5000 pikë njënës, 5000 pikë tjetrës. 5000 pikë, po si më dalloj më pidhin nënës. 5000 pikë njënës, 5. O zemër, fal se ta kam quat asaj, nuk kam fol keq, po thjesht u mërzita për sot, të them drejtën. Kërkoj falje, pa ata shi ma kaq ku që kam fol. Se të kam bën të keqe. Po shumë na gjithë bashkë rryt sot i familjen 5000 pikë njënës, 5000 pikë tjetrës. Edhe sa pikë na duhen, quni kësaj me të zeza. Po s'ka me zemër për herë ashtu. Ka të pa lidhe, më thuj ti mu, halit tash i futja me not çaj e shta, për mes që tu, ik drejt deri atje, po s'kam ik gjithë natën me not. Po qa të bëj tani unë, ka të pa lidhje. Pse, a s'du unë për shembull me bë mirë për ty. Ha, hu, vari leshin, qa kuptimi e kam thonë unë, qa kuptimi e ki morë ti? Hap derën, leshi preshi. Po qa kuptimi e ka tu tani? O çuna, ju rryt zot edhe 1000 pika asaj sipër. Shi të marrë prapa, ja si që e shekë se varje. Hajde çuna, leke dhe share, leke dhe share. Asaj sipër, sa pikë i duan asaj sipër, o çuna. O çuna, gjithë bashkë. Gjithë bashkë, ju rryt zot i familjes të fusin karin mbyll. E, po të fortat ishin ato aty që tash të bë dënimi. Thash, hajde shqipe që të bë dënimi të të fut karin pjell. Po ikën bari karin. Ikën se s'kena ku. O çuna, gjithë bashkë, gjithë bashkë. Sa na duhen asaj sipër, asaj sipër. Asaj sipër, çuna, asaj sipër, o çuna, kush i ka gjujtë, o jem falni më se kam për ne emrin. Ju kërkaj falni më rëpë të modha, se ma morën menjen këto, ma që t'ju bi? A që t'ju pështyj? Ma morën menjen, më kërkaj falni, o giftera, di që më keni morë minoti, rëpë të motra. E di, rëpë të motra, që më keni morë minoti, se s'jo për ne ma emrat, të paktën për respekt. Se e di se keni gjujtë për respekt, për të paktën emrat, ju thonë faleminderit. O çuna, gjuni kësaj sipër, kush i gjujti? O e ti gjujt me privat, sa e do vlla. E ti gjujt me privat. Halo çuna, like edhe share, like edhe share, si që ishte pasagjerë të gjera ka pagun. Halo çuna, like edhe share. Share edhe like çuna, share edhe like. Edhe sa pik na duhen në burë, se se dim, jo këtu mërë çuna, o çuna, gjuni asaj flak zezës. Amon mërë burë, parë zë, ju ke bi mam qafë mërë burë. E di sot ka bo gabim duket jam citu me ju, po kam qenë i mërzitëm, po se kam pas arenesa psikologjike. A kupton, me rëp të motrat. Shyqyr more i lajm mirë pakën, shpar, se nuk kam punë, nuk kam jam kërkim atje në Barcelonë, kam fut avokat, kanë kanë burr kosovare, pjedhnone. Pjedhnone kanë e konë, se s'ke bë denoncim. Se pas kem thirr milicin, të rritë zoti familjen. Edhe more dhe një lajm tjetër prap tani mirë, tash jam i gëzu. Tani më duket në mos, ku kam kap pasurinë më të madhe në botë. Halo çuna, e, gjunja kësajt më burre. e. O Tirana, gjuja, o Tirana, gjuja një imi pik të arrit zoti familjen, o skop. Si e ko emri që ky marrë burr? A dy kasa si, por o Tirana, gjuja se të fut të bëjmë dënimin. O Tirana, gjuni në gjë se si, për se marrun sekondat. Gjuni në imi pik, o çuna, se marrun sekondat. Ta bëjmë dënimin. Ari në pjell. Ari Karen. U zurë, thot ma të gocën, jo se mëson me kanë në vllë, ko me ka mëson. Me qenë se ma të gocën kisha bo gjestun, vari Karen, ja kisha lyp pillave tjere, në për rrugë. Amore! Ala, okay, nice. And you. Nice to check out tua kasi And you, and you. Nice to meet you. Respect, brother, respect. Oh, so many people. Oh my God. Respect, brother, respect. Respect, ju shifsha mot. Respect. Ishte qenke nga vendlindja këtu, qenke Ben Alio ka qinona të bëjnë të rëndësim. Respect for you, respect for you. Good, I like this one, brother, respect. Respect. Lisbon is the best. Lisbon is the best. Lisbon. Yes, going for me is very good. I have one month here. I am very happy. I like. Nice. I give a Saki, brother. It's very good, brother. Nice. Respect for you, brother. Respect, respect, for you. respect, my brother. Respect, for you. Respect more, respect more, respect more, respect more, respect. Respect for you. Give me one, yes, brother. Boom, boom, boom. Yeah. Let's go, let's go. I think you model, caralho. Eu não vou. No more. It doesn't work. No more. It don't work. It don't work. No more, go brother. This. Oh my God. Qa ka, It's broken. para, e qifsha, armishta. Respect for you. Respect. Hale çuna, gjuni në gjokë se si, po. Respect, good night, good night, good night. Good night. Qifsha motrat. Sa kam tallë kari me ta. E, plotësoni kësaj sipër, o çuna, kësaj sipër, Andreas. Kush e gjujti? A i normale se na dire pur me atë Tiranën, po të njëjtit të rob më një hong zemrën. Një hong zemrën ja rujt zoti familjen. Gjuni në gjokë kësaj me kësaj sipër, o çuna, kësaj sipër. U bën, hale çuna, like edhe share, like edhe share. Share dhe like, gjuni në gjokë kësaj sipër, se më duket se jam plotësu. Karin pja. 2000 pikë fiks ja gjujnë. A ja keni gjujt me herë dysha, me tre pikë që vari karin. A more? Verifica. Okej, o zemër, nisa. Se me vdek shumë për ty, o zot sa durë të motra. O, që dhe përjetimi kam për ty, unë ta has zemër, o zot vdek shumë për ty. Isha as me jo, çuna, mos meni me mësysh. Mos meni mësysh ju kurvat, ju shtrigat, ju shifsha motrat. Se më gjithë mua vetëm syni kesh më kap mu. Kisha audiencë s'pojnë tak, shkova thera tjetrin. Ari kajnë, që është pikë për më pjetë non steme. Vriga ju shifsha motrat. Mos mallkoni më, lutni për mua i herë të vetëm thuni inshallah bëhare që ky njeri. Dhe ju shifsha motra, kurva, shtriga, shtrigana, shqiptar. Mos mallkoni ju shifsha motrat. A jeni gati? Esa no me da, que solo tiene dos seguidores. ¿Cómo vas a Entonces, hacer no nada? pelee más con esa gente, Amore, ignórela. amore. No pelee más con esa gente. Nuevo cuento. Ignórela y ya. Pues póngase a buscar una otra cuenta. Tiene ahí No yo, pelee más con chuna. esa gente. O pash kok familjes ose nat, ose net, ose net, o Tirana, o çuna, gjuni me i gjak kurva se të bëjnë dënimin që tash. Gjuni s'ta bëjnë mirë dënimin se na ikës, ja u qiva motat, ja u qiva rob kurvave. Ishte më mos pa përnemi emrin atyre pësimit. Syzet e qorrit, prezenca me blinda, Në sindroma, kokmalla, Belinda. Y qifsha, rëp më rëp qim. O çuna, gjuni në i gjatë këty në mërë, por këty në dyjave. Ose në, o Tirana. Po gjuni më se vetëm ju keni gifte, po se s'gjynë të legen atë. Amore, nuevo Te la cuenta, nuevo cuenta, mi cuenta. niña. Gjuni më në i gjo, ose në, do çuna. Gjuni në i gjo, Chicas, për habla con Bárbara. ¿Dónde está O Bárbara? Lori, jo këtu o Lori, o ta rujtë zoti familje. Oiga, si no era que yo le iba a prestar una Në familje sa hy bëjnë me në njonin, pa e morë shumë seriozisht, i gjujnë 50 euro. Me e morë seriozisht 100 euro, pa 200-300 euro në ditë nuk dalu me baloja ditën. Le më më dargët, me i qirë, biltan ditën lypi për këto, nuk gju kush është shoku, bëj loj vetë më gjujnë mu, me i qi modë, nuk e kuptoj. Unë të ulot për këto nuk gju njëri, qia rëp, mu ulot për vetëm gjujnë, ma mirë me hy me lyp, me bo lojën, por ftu lek për vete, vari karin. O çuna, gjuni na i gjomër. O, ja gjujti, rëp. Ja gjujti. Ja gjujti, Edi, o ta rujtë zoti familjen. O Tirana, të rujtë zoti familjen. Gjuni na i gjo dhe kësaj flakzesës, marë, po kësaj bjondës. Edhe bjondës, o çuna, gjuni na i gjo, rëp të shime si bëjnë të nimat mirë. Kara kurva, se 50 euro, 20 euro fitojnë të mërë, burë. Se të fut karin pjell. Janë të fut karin pjell, gjë namër, se e bëjnë për fëmijët, për rëp të botrë. Ka fëmijë dhe që kjo bjonda rëp të botrë, se e kam gjujt ditë i thirrte mama, ku t'ju që i thirrte. E bëjnë për atë të fëmijës, po me ka nona jeme, mos e nona juj ma e po për fëmijën e vetë, por ta kishte po nona jonë. E një ose juja, po të thush ti nona jonë s'ka pas në të kohë telefona. Po ze s'kishte pas telefona. Legena. Me një dorë se... E imagjinoni me e po nona juj këtë punë, më vëlla. Të fut karin pjellë për me të ushqy ty. A i shëna më rëp të motër, bëni mirë më ke femna, se janë gjina. Se e bëjnë për hallë më burr. To thënë shyqyr se e kena gjetë qëta hajnë buk me këtë, me mu. Unë sa se më ti detyru, ose për inzisun. To mos me konë unë të marrë në fund, s'hajnë buk. Hajde çuna, gjithë gjithë gjuni në i gjë bjondës, bjondës. Gjuni në i gjë bjondës, o Edi, të rritë zoti vlla, faleminderit. Gjuni në i gjë dhe bjondës. Ka të fusim parën ta bëj dënimin, bjondën apo flokzezën. E jotja të shifsha rëp më pjellë, se nona ema është 60 vjeç o kar. Ku ka, ku, nana eme, ku ka pas, nana eme s'kishe bregat e ma rrët kare. Ku ka pas këtë kohë bregi, e breg s'kan pas, mos e gjuni treni këtu, të rritë zoti familjen. Pa kari, me banana eme dënime dhe fut kara në bë. Ku ekziston të kari plastik atëherë, o kar. Është dishi qa kari origjinal, jo kari plastik, pjellë rapsh. Ale çuna rritë zoti familjen. E këti se ta shiva modën, me gjithë zonën, ta shiva modën. E se na qave kaj, mos që si për ne, shaj thot zona Berisha, ku di ti rrot kaj, mund t'jetë kushërina Lul Berishës, shaj thot zona Berisha, thot. Ik më pal kaj, edhe unë si kaj, na theti pon, me rop, me motra on. Tak, vjen burri hujt kap, do të pse ke pas me filon. Jo, shajta sa më tha njoni me komente, a, po tha njoni me komente. Pum, ta fut me hegër, në pjellë në stane. Hajde çuna, gjithë pa, shke gjuni në i gjokë se... I gjytën rëp. Ja gjytën në motë, o Chicago, të rritë sot e familjen. O çuna, gjuni në i gjokë dhe flok zezës edhe bjonde, se të bëjnë dënimin. Të bëjnë dënimin çuna. Po në e motrë jemi, mësën të të përshëndet hiq po s'gjytën e i gjokë. Shiu, ati je rëp qim Kosovo, ati je me ta shi motrën për me gjithë nivel. U ta shisha motrën, u soj notën kam të shisha rëp, u të shifsha rëp në pjellë. Me konë me të kopë shëtu rastisht me adi që jeti, kesha pa bëj foto s'pa kupton si jam unë. Hale gja bëjmë foto vlla, të ta vu dorën kështu, e ta kam shi motrën, të pum, ta shi motrën pjellë, të i rrëlloj synë. Rëp të shi. Hale çuna, leke dhe share, leke dhe share, gjithë po, gjunja ne. Gjunja ne se marrun sekondat. O çuna se marrun sekondat bëjnë dënimin, o çuna, gjithë bashkë. E ka se s'gjujnë të në legena, apo. Po kjo rëp qim, se pas kam jo së tjetër. Lokale, shketë ulëm që dhe. Çuna gjithë bashkë, gjuni ke bjonda ke Për rrëtkare, të e kam qinë onën dhe lenë dhe amë mund, tha. Kërkoj falje, tha. Mos u marrë matrën qinë, tha, se është rëp qinë, tha, ka prisë harapën. Ku qif sharap, di ka rëp qinë, i ka qif sharap djotë, rëp qinë. A qi qunin, ti bëj llap qunin mbyllë. Jo, rëp. Qa rëp qinë. Pjelli robe. Sha motrën pjell. Po do, ka doni tani me fut sonde? Ka doni sonde? Ta jep shpirt tjetër Red Bullin, vetëm sillën i mirë si u jep zemrën. Ore! Ore! Ore, tjere, ore! Qa ore, qifsha motrën? Bab, gë, qifsha rëp në tokë. Ore, po nuk e kisha me ty, ore. Ore, ma falere, ma falere. Ore, kështu kam të volëm vllajere. Po pse ma novën kështu gjasi keq? Po kështu ore, ma kam thyrë novën, ore, kur kam qenë i vogël. Ore, na fal, ore. Na fal, ore, na qifsha rëp, ore. I kërë të qifsha rëp, se na ke rrujt kajme se ta ore, ore, se ta shiva familjen. Ka do një sonte? Ka do një sonte? Do një papi. Hello, baby. Hi, you okay? Yeah, I'm okay. And you? Are you okay? I'm good. What you up to? Where are you from? I'm from England. You've asked me this already. Oh, I forgot, sorry. Here is very hot, baby. Thank you. It's very hot. It's very hot. No, thank you. Oh. It's hot, hot. It's hot here too. It's like 30 Yeah. degrees. Yeah, baby. Where are you? Portugal, Portugal, Lisbon. Are you in Albania? No, I am in Lisbon, Portugal. Portugal? Yeah, baby. Here is very hot, baby. Sa kam tokë. You How- crazy. You have a spare cigarette? You want what? Come here. You have a spare cigarette? Where are you from? I'm from the UK. How are you? Good? I'm from Albania. Albania. Assalamu alaikum. But you look small, brother. I know, I just look young. How old are you? Are you Muslim? Yes, alhamdulillah. And you? Muslim. Salam alaikum. Wa But you're not alaikum from England. I'm from England. Huh? I am from England. You change? You're now Yeah, I Muslim? reverted, yeah. Of course. You got 3.1k views. Do you live here or you're on vacation? I'm on vacation. With a friend, with family? Yeah, family, family. Okay, nice, brother. Everything good? Yeah. You need something? Not cigarette, I don't have. Maybe do you need it? Okay. I just ate. I just ate. Okay. I had a steak. What? How many days you staying here? Just 5 days. Qysh si fëmijëre? 5 days? Yeah. Qa do që ke? E kam anti-stress, respekte. Say people Albania, hello. You put it like this, brother. Albania. Albania is the best. I love Albania. I've been to Albania. But I don't have cigarette for you, brother. It's all good. Have a good day, yeah? You go with a friend? With No, I'm by myself right now. Where is your friend? I'm just by myself. Alone. Okay, brother. See you. Well, how old are you? 17. Oh, brother, you're very small. Okay, it's good, it's good. I'm strong, don't worry. Okay, respect for you. Që nga i vogël, e? 17 vjeç, 16 vjeç, si disa vajt. Okay, blu, se pa e ka sa laga qa ka, se s'më bje më ke krath. Si jam të pësu se pa ja qirë. Bluzën nuk është ka bo bluzën. Amore! Amore, amore, amore. Hola, bebé. Rëpte bota gjuni, o i gjytëm vdek familja, ata rujtë zoti familjen, kush ja gjujtë, o ja rujtë zoti familjen.